Ida, çfarë po ndodh në Durrës, cili është rezultati deri në këtë momente? Deri më tani janë numëruar 182 qendra votimi nga 342 që Bashkia e Durrësit kanë në total. Kanë mbetur pra edhe 160 kuti votimi për të numëruar, ndërkohë që deri më tani rezultatet janë këto. Partia Socialiste, kandidati e Partisë Socialiste Emirana Sako vijon të kryesoj me 25.528 vota, ndërsa kandidati i koalicionit Bashk Fitoj Miglicara ka mbledhur deri më tani 19.790 vota. Diferenca ndërmjet tyre luan me 5.000 vota, specifikisht për qenë sakt 5.758 vota. Për sa i takon ndarjes në KZAZ apo në zonat e administrimit zgjedhor, në KZAZ numër 21 janë numëruar 47 kuti nga 110 që kjo KZAZ ka në total, ku këtu Partia Socialiste ka mundur siguroj kandidati, a Partia Socialiste ka siguruar 6.237 vota, Iglicara 4.232 vota, ndërkoj që 294 vota janë shpalur të pavlefshme. Në KZAZ numër 22 janë numëruar... Po, mbaroje këtë, Ida. Mbaroje edhe këtë. Kemi 4 KZAZ, kështu që janë, i kërkojnë djezë, janë specifike të ndara për se cilën. Në KZAZ numër 22 janë numruar 32 kuti nga 81 që kjo KZAZ ka në total, ku sërish edhe këtu kemi Partinë Socialiste kandidatën Emirana Sako me 5.013 vota, Partia Demokratike 3.880 vota dhe 237 vota janë shpalur të pavlefshme. Në KZAZ numër 23 kemi 28 kuti të numruar dërim tani nga 77 që kjo qëndër kanë në total, Partia Socialiste ka 6.398 vota, Partia Demokratike 5.567 vota dhe 381 vota janë shpalur të pavlefshme. Dhe e fundit. KZAZ-ja numër 24 ka numruar 25 kuti nga 74, Partia Socialiste ka 4.228 vota, Partia Demokratike 3.170 vota dhe 229 janë shpalur të pavlefshme. Kur them partia, nënkuptoj kandidatët Iglicara dhe kryebashkiakja në detyrë, kandidatja e Emirana Sako.